Pas Pasjura e shtypit e ksajt premte të, të datës 16.7.2022 do të filloj me Gazetën Shqiptare. Titulli kërësor i Gazetës Shqiptare për sot është Jurikim, Financimet e Psheta politike ruse, kërcenim serios. Ambasadorja mbledhë përfajsuesit e partive në Komisionin Qëndror të zjedheve të rritet transparenca. Paratë ruse ka nosin demokracin dhe përpjeket antikorupcion, i rritet tabaku momenti për transparenc. Monika Kremadhi, kush gëlltiti qorbën, do vjedhë të rjetën. Për më shumë në faqen 3, në foto, është takimi organizuar në Komisionin Qëndror të zjedheve nga ambasadorja Amerikanë. Protesta dhe zjedhje, lirë meta, miliona euro për një incinerator që nuk eksiston, qeverimi zore, sekt me vese. Caktohen drejtuesit për njësit e tiranës, kretari partisë e liris, ora e drejtsis po afron, edirama, koka e organizatës kriminale. Për më shumë në faqen 2. dynë. e ditë sot me në Gazeten Shqiptare, fidimish nga Lutfi Dervishi, 82 vjeqare e që ndërtoj kotec pale, do të gjykojt në sheshin Skanderbej, në faqen 20. Nga Shaip Kamberi, toka sërish do të rutulohet në faqen 21. Krye bashkja, ku erion velia në Washington, pritet nga kretarja kongresit Nancy Pelosi dhe Mitt Romney në faqen 4 të gazetës shqiptare. Raporti in stat, importi karburanteve raj 16.7%, por konsumi tyre është rritur me 6.4% në faqen 15%. Partia demokratike nafta kontra band përse policia nuk nëzjerë emra. Dashsula, autoriteti portual, thotë sa njët shkarkojë në portin privat të klientve të Edi Ramës. Ervin Saljani, Kastrati, Gega, Alpet, Eida, Bolvojlë, cili imbyllë i gojën qeveris në faqen 5. Zdjet vendodhja, parku misterios në Tiran, fondi shqiptar i zhvillimit arjon 4.7 milion euro për më shumë në faqen 4. Pasionat në shtypi do të vjoj tani me titut kërësor të gazetës Panorama. Hetimi në shtetë e bashkuarat të Amerikës, i zytari i FBI-së, i mailet që është këmbehu me Edi Ramën. Dokumenti ish kreu i kundër zbulimit Charles McGonigal, Akuzohet për kontakte me Rusin, Insider ishte jafert në krevi listin e Shqipëris, përdori logarin e ti zyrtare elektronike për të organizua një takim mes Edi Ramës dhe një firme Amerikane. Zbardet mirësteri përse Biroje Federale e Timit nuk e dha miratimin e saj, për më shumë në faqen 12. Ania me 2275 ton naft, policia nuk nëzjer ende një emër përgjegjes për kontrabandën cili nga Kastrati, Gega, Alpet, Elda, Bolvojl i kam bjullur gojën qeveris në faqen 4. Financimet e fsheta ruse janë kërcenim serios. Jurikim takon përfajsuesit e partive politike në Komisionin Qëndror të Zjedive. Ambasador e shteteve të bashkuara bëri bashki gjiknurin, tabakun dhe kremadhin me rëndësi transparenca në financimin e fushatave elektorale. Për më shumë në faqen 8, në foto ambasador e Amerikanë, tek sa thret disa nga udhejësit politik të vëndit në Komisionin Qëndror të Zjedive. Për më shumë pra në faqen 8. Vetëm protesta, Ilir Meta, El Chapo, në kemi në kryet të qeveris, një sekt me vese në faqen nëndë. Në tet muaj, qeveria rëkëton 51 miliard lek, paketa e ndimës vetëm 6 miliard në faqen 14. Tubimi, bimi, ultimatumi i pedagogve, paritje pagash nuk e njësim vitin e ri akademik në faqen 11. mëdhjet. Dosje Nga periuda e komunizmi, Topolla i Stalini, diktatori gjagatari, që nuk kurseu nga ekzekutimi as dy gratë dhe fëmijet e ti, Bashpuntorët i detyronte të vetëvritëshin, për më shumë në faqen 18 dhe 19. Opiniojt e ditës sot me Gazetën Panorama, afidimish nga Leoni dha Mërtiri në faqen 21, betimi i sforcuar i Zotit Vucic. Nga visarë gjitin në të njëtën faqe, thirje për një rilindje shpirë të rore. Do vjojmë tani me ti të të kresor të gazetës fjala. Jurikim në Komisioni Qëndror të zjedhje financimet e fsheta ruse kërcenim për demokracinë. Pas publikimit të lajmit se partia demokratike në vitin 2017 është financuar nga lobet ruse me ndikim nga Moska zyrtare, ambasadori amerikane në Tiran, Yuri Kim, ka bërë një vizitë urgjente në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në pranitë të drejtuesve të partive kryesore politike, Yuri Kim ka kërkuar që të kenë kujdes me këto financime pasi cenohet demokracia në vend. Partia Socialiste në gre pikpyetje dhe nëse basha do të shpalet në grata. Për më shumë në faqen, 4 në foto ambasadori Amerikane dje me kretari në Komisionit Qendror të Zjerive, Ilirian Celibashi. Opinioni për sot në Gazetën Fjale afirmoset nga shkrimtari Leonard Vejizi të shpëtojmë kino studion për djegjes dhe pjekjes në faqen 5. Thirja Berisha, Komisionit Europian, mos jep një para pa e tuar korupcionin në faqen 3. Dhe opinion në fajqen 6, shteta si Kosovar në grepadin e gjukatë kushtetuese Gjermane. Kontrabanda në durës, Bledi Quqi, Thirje Partiz Demokratike. Kur punojmë, duhet të në thoni bravo. Ministri i Brëndshëm Bledi Quqi ka reaguar pas deklaratës fort të bërë në kuvënd nga partia demokratike se policia fshe për ositësin e naftës si vjen kontraband nga Libia në portin e dursit. Quqi u shpre se nuk mund të akuzohet policia ditën kër kryen një operacion për sekuestrimin dhe futje në burg të trafikantve. Për më shumë në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni edhe suplementin e së premtes fjala trend me titull kërësor të jesh prind sa e vështirë është nga faqa 9 dhe në faqen 12. Do të ecim tani me titut kërësor të gazetës tema. Linquesit anti-amerikan të lullëzim bashës, debati për parat ruse. Për më shumë në faqen 3 gazetës tema, në foto, ishë kërëtari partijës demokratike lullëzim Basha dhe ishë sekretari i përgjithshëm i kësaj partije, Gazment Barthi. Meta kërë e madhi në spak 100 mira euro për dopsim dhe ndërhyrje në ftyrë në klinikën VIP. Monika transakcion 287.000 euro botox në faqen 3. Sali Berisha, thirje bashkimit e Europian, ju lutëm, ju përgjerojëm, mos akordoni si fond për Shqipërinë, kini dhe mshuri për paratuaja në faqen 4. Dosje nga periuda e komunizmit, masakra e tivarit në 25, rëfimi i rral i dëshmitarit okular. Kur i pushkatoni në rekrutët shqiptar para njësis ne të Kosovës qani me dënes, kur ata të Shqipëris i përcillin me duar të rokitje. Për më shumë në faqen 10 dhe 11, është një dosje përgatitur nga studiusit dhe historian mirë njërë, doktor Uram Butka. Ilir Meta në telefon beti njumën për caktuar gazetare që do të ketë përbal në faqen 3. Ambasada rusë në tjera anë të rriqet nga rruga, Ukraina e lirë transferohet në bathore në faqen 6. Antena brënda familjes, muli ka dyshime për transferimin e ambasadës rusë në bathore. E reali për sot, firmoset nga Merobaze Baze, si Lulzim Basha që rëdit i frontin anti-amerikan në faqen 8. Nga Lorenz Vangeli në faqen 8 dhe 9, basti Lulzim Bashës më mirë i korruptuar se spion rus. Dhe nga Skander Minjozi, a jemi të sigur të se janë bashk në faqen 9. Vjojmë tani me titut kresor të gazetës koa ditore. Miroslav Lajqa ki pasigurt për takimin Kurti Vucic në shtator. Emisari Bashkimit Europian për dialogin që ndëronë në Kosovë, më pak se një avë që nga vizita e fundit. Për të dytën e erë, brënda më pak se një avë emisari Bashkimit Europian për dialogin në Kosovë-Sërbi, Miroslav Lajçak, është takuar me Kryeministë e Albin Kurti. Në Kosovë, le të ejnë ka thënë se është duke qëndruar për të punuar në ecjen për parat procesit për normalizimin e mardhëneve dhe për të ta përgatitu takimin e ashëm të nivellit lartë. Me gjithë parlemerimet, le ka thënë se nuk është i sigurët nëse kjo takim do të mbahet gjatë këti muaj. Raporton Valbona Bytyqin, faqin e parë vijuar në atë të dytë. Foto e ditës nga Alban Bujari. Me lule dhe një broshur, janë pritur dje deputet dhe guvendit Kosovës në hyre të seancës par plenare për sesionin vjeshtor nga i grup pensionistës. Në përmjet broshurës të deputetve u është kërkuar që ta heqin kushtëzimin e pensionistëve për të lejmëruar nga zyrat për pensionet gjdo gjash muaj në mënyrë që të dëshmojnë se janë gjallë, si dhe të bëhet subvencionimi i tyre me nga 100 euro në muaj dhe në rritjen e pensionet. mësim dhënsit i presin dhënsit në pes shkolla të Gjakovës, por nuk e qindor nga kërkesa. Thirja e sindikatës së arsimit për vazhdimin e greves nuk gjenë respektim në disa shkolla të komunës së Gjakovës. Për më shumë, raporton Majlinda Ibrahimin, faqen e parë vjuar në atë të katët. Ministria në valen e shkarkimeve lëshotën pa drejtor, bëhet fjalë për ansamblin pra shota populor, pra në faqen 12 të kësaj gazete. Në krye të gazetës Koha Ditore, opozita akuzon në Albin Kurtin për paf si a je implikon në opozita në organizimin e greves në faqen 3. Vetëm një kombi për mbëbartje e rrëth 30 pacientve me dializ në Mitrovic në faqen 4. Shtetet e bashkuarët Amerikës talen me liderin e Republika Sërpskës në faqen 6. Balkani të regon deshje të mirë në prak, por mbetet pa pikë në faqen 18 gazetes koha ditore. Vjoj me titit kërësor të gazetes koha. Vjen fatura, fatura për punën një efikase, dërmarjet e ujtë para kolapsit. Shtretimi i madhi rymës që nga shtatori vitit kaluar dhe këndej për së paku 10 herë, vetëm kanë zirë në si përfaqje problemet e vjetra të ndërmarjeve të ujt. Në Macedoninë e Veriut, konkretisht punën një efikase dhe jo rentabile të tyre, problemet me humbjet e mëdha të ujt, pagesën një efikase të ujt, është fëdzuar në bipunësimit e këshume radhë, për më shumë në faqen 3. Duhani po merë mëse shumë të jetë në faqen 4 të gazetës koa mozaikë, smartfonat i zëvëncuan gazetat në tualete në faqen 15, rusia aktive për mes lajmeve të rajme në faqen 7. Në rubrikën Globi, 50 milion njerës botën janë sklever modern. Kërkes për Ministrinë e Arsimit po edukata seksuale në shkolla në faqen 2, Organizatë bëtërojë shëndecis për të po shiet fundi pandemisë në faqen 4. Analiza e së premtes me titullin Globalizimi nuk po vdes, po ndryshon në faqen 11. Po ashtu, sot do të keni dhe koha për speciale nga faqen 12 dhe në faqen 13, titulli kresori këti suplementi, karamele, para, dhurata, ilaci që pëshëron po të varurit nga droga. Dhe fundit, gazetë për sot, është pikërish panorama sport. Gjaferi, besoj të këmire ljosa vlaznia më e fort se vjetë. Presidenti Humbja me Egnatia nuk justifikohet në duaj dhe një sulmoës. Kemi luftuar për Kristian Vulajnë, por nuk ndërhyt të këtë trajneri. Për më shumë në faqen gjashtë. Me qëndë të vëmëndjes, tirana Teuta, uta, dhe shkëmbi me manual antikriz. Trajneri bardhe blu, ja e vërteta me shkëndien e Tetovës. Për më shumë në faqe në 2 dhe 3, në foto një moment nga ndeshja e, Teuta tirana, vitin e shkuar. Editoriali për sot firmoset nga Besnik Dizdari, retorika një kampionati vënd numëro në faqe 7. Mes fushori kuqenzi e njësë qokaj, tek panathinaikosi, grekët pagu e 1 milion e gjusëm e euro në faqen 12 dhe 13. Dëmtimet, partizanin a angët për tre titular, pas hotit shfaqin probleme edhe skuka me da silvën, në braziliani mungon në stërvitje në faqen 4. Presidenti, Dinamo, Bardhi, klubi nuk do tjetë më në qadrë në faqen 8. Interi dëmtohet Qalano Glu, shansi për Kristian Aslanin në faqen 16. Bomberi ndryshoj qelsin pas i hyri Armando Broja, shie si titular në faqen 19. Juventus, Azdi Maria nuk e do më alegri në sken del dhe dzerbi në faqen 14. Pleshti i Paris saint germainit 39 viktima në Champions, askush si mbreti Leo Messi në faqen 15 dhe yli i Manchester City, Gjigandi Haaland, kjo mesatare i garanton 102 gola në faqen 18. Këto prejshën të të gazetave për ditë në sotme, me njerë fjallën kolegës Romina Brau.